بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allah Gjeleshanehu, atë e falenderojmë, në atë mbështetemi dhe prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavat dhe selamet qofshin mbi të dërguarin tonë Muhammed Mustafa, mbi shokët e tij besnik dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar dhe besimtarë, të nderuar teleshikues të televizionit Opoja, tema të cilën do të flasim është mbajtja e besës. Para se të fillojmë këtë, do të fillojmë me një pyetje. A jemi ne njerëz të besës? A e mbajmë besën ashtu siç duhet ta mbajë muslimani? Para se të i përgjigjemi kësaj pyetje, do të doja që secili prej nesh të mendonte në kuptimin e kësaj fjale, pastaj ti përgjigjet pyetjes me po ose me jo. Kur themi besë, na duhet të nënkuptojmë 5 lloj bese. Besa me Allahun, krijuesin tënd, besa me pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, besa me njerëzit në përgjithësi, besa me ata që të kanë bërë mirë, besa duhet të mbajtur edhe me ata që të kanë mësuar, dhe besa me prindrit dhe ata me të cilin kalon jetën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot, nuk ka fe ai që nuk ka besë. Kuptimi i hadithit nuk është se nuk është musliman, por të tregon se nuk e ka besimin e plotë. Nuk të plotësohet besimi dhe feja përderisa nuk mban besën dhe premtimin. Nëse mashtron, je tradhëtar dhe nuk e mban besën dhe fjalën e dhënë, atëherë si do ta plotësohet besimin dhe fenë? Tani le të jetojmë me secilin lloj të lartë përmendur. Besa me Allahun Gjeleshanehu. Shohim që të gjithë temat që kemi shtjelluar deri tani mbi moralin kanë lidhje me Zotin dhe fenë. Kjo pasi moralet dhe adhurimet janë pjesë e pandar e besimit islam. Nëse do t'i kryesh siç duhet adhurimet, do të mundesh që të përmirësosh moralet. Besa më e madhe është ajo mes teje dhe krijuesit tënd. Dhe kjo duke zbatuar detyrat dhe urdhrat e tij. Po si duhet ta mbajmë besën dhe fjalën me Zotin? Kjo arrihet nëpërmjet 3 pikave. Të besosh në ekzistencën e tij, çdo lloj vepre të mirë ta bësh me sinqeritet të plot vetëm për Zotin, të veprosh ato që të ka urderuar dhe të shmangësh nga ato që të ka ndaluar Zotin. Allahu i madhërishëm në Kur'an thot, o bit e Israilit, kujtoni jini minjos për të mirat e mija, të cilët u adhurova juve dhe zbatoni premtimin që ma keni dhenë mua. Unë e zbatoj atë që u premtova dhe të me keni frikë vetëm mua. Po të shojmë se si e respektonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam besën ndaj Allahut, do të gjejmë se ai fale gjithë natën derisa i enjeteshin edhe këmbët. Kur e pyeti Hazreti Aisha se përse e bënte këtë, meqense ishin falur të gjitha gjunahat, i tha pejgamberi alaihi salatu wasalam, a nuk e duhet të jem falëndërues për këtë? Allahu i madhërisëm në Kur'an thot: "Wa aqimus salat wa atuz zakat." Faleni namazin dhe jepeni zekatin. Thuaj u besimtarëve të ndalin shikimet prej haramit, të ruajnë pjeset e turpeshme të trupit e tyre, se kjo është më e pastër për ta. Në Kur'an, Zoti na paraqet dy lloj njerëzish në lidhje me besën e dhënë ndaj Zotit dhe si e respektuan ata. Shembulli i besimtarit të vërtet që e mbanë besën me Zotin dhe sakrifikon edhe jetën për te. Allah i madhërishem në Kur'anin falmëra thot, prej besimtareve, kishte burra që vërtetuan besën e dhenë Allahun, e disa prej tyre e realizon premtimin duke dhenë jetën dhe ka prej atyre që janë duke pritur të zbatojnë dhe ashtu nuk ben kur farë ndryshimi. Ky ajet zbriti për Enes ibn Nadrën, i cili nuk mundi të marrë pjesë në betejën e Bedrit, sepse ishte në udhëtim.
Kur u kthye tha, nëse Zoti na ka shkruar që të kemi ndonjë betejë tjetër me jo besimtarët, do të shoh Zoti se çdo të bëj. Dhe kur muslimanët u ndeshën me jo besimtarët në Uhud, në momentin që muslimanët u kthyen keq nga armiku dhe filluan të tërheqeshin, Enesi vraponte drejt ushtrisë armike. Sa'd bin Muadhi e takon dhe i thot: "Ku po shkon o Enes?" Enesi ja ktheu: "Ndjej erën e xhenetit në këtë drejtim o Muadh." Atje po shkoi. Tregojnë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pas mbarimit të betejës e gjetën pranë malit të Uhudit dhe në trup kishte marrë mbi 80 godite. Ky ishte shembulli i atyre që mbajnë besën me Allahun. Shembulli i atij që nuk e mban besën me Zotin. Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: "E prej tyre hipokriteve pati siç që i patën dhënë besën Allahut, që nëse na jep Allahu nga mirësitë e tij, ne do të ndajmë lëmosh dhe do të bëhemi prej punë mireve." Kur jo dha Allahu nga të mirat e veta, ata bën kopraci me ata që u dha, e thyen besën dhe u zbrapsen nga respekti ndaj Allahut. Dhe për shkak se e thyen besën që i patën dhënë Allahut dhe për shkak të asaj se gënjenin, Allahu u ngjeshi hipokrizin në zemrat e tyre deri në ditën që e takojnë ata. Në një hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon historinë e tre burrave. Njëri ishte i verbër, njëri me lebros, edhe njëri ishte qeros apo pa flok. Allahu deshi që ti sprovoj dhe të qoj një melek, që ti pyës, qëfar dhe do të dëshironit nëse do të plëtsot dëshirat? Ai me lebros i tha, do të dëshiroja të shirojësha nga kjo smundje dhe të kisha lekur të bukur dhe të pasër. Meleku e fëshin mbi lekur dhe a i shirojët. Po tani, qëfar do të dëshiroje, e pyët për sëri meleku, do të me pëlqente të kisha deve i aktheu. Meleku i a dha një deve e cila lindi dhe i ushtuan deve sa ju bën në tufë. Meleku e lakët dhe shkoj tek ai i cili ishte qeros apo pa flok dhe pyti, qëfar do të dëshironte nëse do të plëtsoheshin dëshira? Do të doja të me mbin flokët i tha. Meleku e preku në kokë dhe flok i mbinte. Po tani qëfar do të dëshiroj, e pyti për sëri, meleku do të dëshiroja të kisha lop, i tha. Meleku i a jep një lop e cila lind dhe kështu fillon të ishton dhe të bënd tufë. Meleku e lë dhe shkon tek i vebri i cili e bënd të njëtë pyte. Qëfar do të dëshiron të nëse do të pletson dëshirat, do të dëshiroj që Zotit të me kthej shikimin, i tha. Pas i a preku synë dhe e kthej u shikimin, meleku e pyti për sëri, po tani qëfar do të dëshiroje? Do të dëshiroj të kisha dele, i a ktheu i verbri. Meleku i a dha një dele e cila lindi dhe filluan të shtoheshin sa që i u bëri një tufë. Me pas meleku u largua dhe u kthye pas sa kohës me pamjen e një lypesi. Shkoj tek ai që kishte qenë me lebro i cili ishte i sëmur dhe i tha: "Jam një njeri i varfër, mu mbaruan ushimi rrugës, me jep një deve që të kem mundësi të kthehem në shtëpi." Me vjen keqë, ja ktheu, po nuk munde, o njeri, ja tha lypsi, ti nuk me pate asgjë dhe të dha Zoti gjithë këtë pasuri, ndërsa tani të dhimset një deve, nuk ma ka dhenë Zoti asgjë nga këto, i kam trashikimi nga të paret e mi, ja ktheu ky i cili i kishte, ishte i sëmurë. Nëse gënjen, Zoti do të kthej në gjendjen e parë, i tha lypsi dhe u largua. Shkoj tek ish i qerosi, dhe i kërkoj ashtu si që kërkoj të pari, por edhe ati prej ati mori të njëtën përgjigje. Atër shkoj tek i verbri, kur i kërkoj edhe këti të njëtën gjë, i verbri ju përgjigjë. Mërë që të duash, pasi unë kam qenë i verbër dhe Zoti ma ktheu shikimin dhe me furnizoj me gjithë këtë pasuri. Atë gjën nga këto që i shikon nuk është e imja, por është mirësi e Zoti. Meleku ja kthen, mbaje pasurin që ke, pasi kjo ishte vetëm një sprov prej Allahut, i cili është i kënaqur prej te dhe i zemruar nga ty të tjere. Por ne valë, cilit grup i përkrasim? A je mirënjohës ndaj Allahut për të mira që të ka dhenë, apo thua ti që i kam trashëguar nga të paret e mi? Besa me Zotin është edhe kur premton se do të kryesh diçka të mirë. Një njeri e pyeti një herë pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari Allahut, motra ime,
që e betuar se do ta kryente haxhin. Mirë po, vdiq pasi ta kryente haxhin. Ata kry unë në vend të saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Nëse motra jote do të kishte një borx, a do ta shlye ti?" Tha: "Po." Borxhi i Zotit, ja ktheu pejgamberi alaihi salatu wasalam, meriton të shlyhet sa më parë. Me që kemi premtuar, pra zbatojeni premtimin edhe ndaj Allahut e mos i prishni betimet pasi i keni vërtetuar atë duke qenë se Allahu e bën garant tuajin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Për tre veta unë do të jem armik i tyre ditën e kiametit." Dhe një njeri që premton diçka duke u betuar në Zotin dhe nuk e mban premtimin. Besa e mbajtur me pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kjo arrijet duke ndjekur rrugën e tij dhe duke quar në vend porositë e tij. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis për të migruar nga Mekka për në Medinë, Kurejshet patën vendosur një shpërblim për atë që e sjell Muhammedin të gjallë apo të vdekur. Suraka, një banor i Mekës, u vinjet pas me kalin e tij. Kur afrohet afër, ai përgatiti harkun dhe bën gati që t'i godas me shigjet. Ebu Bekri e shikon dhe i tregon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili fillon të lutet duke thënë: "O Zot, na ruaj nga e keqja e tij me ç'të duash dhe si të duash." Në atë moment këmbët e kalit të Surakës zhytën në rrërë dhe Suraka rrezohet. Përsëri qohet dhe bëhet gati të gjuajë me shigjet, por përsëri rrezohet. Qohet për tretën herë dhe bëhet gati për të gjuajtur me shigjet, por edhe këtë radhë i rrezohet kali. Atëherë tregon vetë Suraka e kuptova që ky njeri është i mbrojtur nga të bëri keq. Atëherë Suraka i thërret: "O Muhammed, më jep të paktën diçka." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë: "Do të jap, do të premtoj se do të jap bizylyket e Kisras." "Cilit Kisra?" e pyeti Suraka. "Mbretit të Perseve." "Po," i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Megjithëse nuk isha musliman, thot Suraka, e besova dhe i thash përsëri: "A ma premton këtë të shkruar me letër, o Muhammed?" "Po," i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe urdhëron Ebu Bekrin që t'ia shkruaj në letër premtimin se do të merrte bizylyket e Kisrat. Më vonë vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe vjen Omeri si udhëhes i muslimanëve, në kohën e të cilën muslimanët fitojnë nga perseve dhe të gjithë pasuritë e Kisras, mbretit e perseve i sjellin në Medinë për t'i ndarë mes njerëzve. Bashkë me pasuritë e tjera ishin edhe bizylyket e tij, të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia pat premtuar Surakës. Omeri ngjitet në minber kur fillon të çajë dhe thret Surakën, të cilin i thot: "Eja, o Suraka, merre premtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam." E shini se si e mbante fjalën dhe besën pejgamberi alaihi salatu wasallam shoket e tij. Besa me të gjithë njerëzit në përgjithësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Muslimanët i respektojnë marrëveshjet. Nëse bie dakord me dik mbi diçka, zbatoje më një herë." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër: "Nga shenjat e hipokrizisë është tradhtia pas fjalës së dhën." Allahu i madhërisëm në Kur'an thot: "Premtimin zbatoni, pse për premtimin ka përgjithësi." Islami i urdhëron edhe borxhelit ta mbajnë besën dhe me ata që kanë marrë borxh duke shlyer në kohën e caktuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Dëshmorit i falen të gjitha gjunahet përveç borxhit." Kur nisej ushtria muslimane për në luftë, komandanti i pyeste nëse dikush prej ushtarëve kishte borxh të pa shlyer. Nëse kishte ndonjë ushtar borxhli, e urdhëronte të kthehet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Kush merr borx me qëllim që të mos e kthej dhe vdes pa shlyer, do të dal para Zotit ditën e Kiametit si hajdut." Besa me ata që të kanë bërë mirë. Mos i haro kur ata që janë sjell mirë dhe të kanë bërë mirë. Nëse nuk ke mundësi të vizitosh, të paktën merri në telefon dhe interesohu për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kujtonte të mirën që kishte bërë dikush qoftë edhe pas 10 vjetësh. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanët po jetonin kulmin e torturave në Mekë,
ku me kasit kishin nënshkruar një kontrat me sfisëve që të izolonin duke mos e shitur muslimaneve ushime. Një nga paria Mekës, Ebul Bukhtoriu, i cili me gjithë nuk ishte musliman, bajti qendrin paqësor me muslimanet. A i mblodhi disa njët nga paria dhe i bindi që ta shblesonin kontratën dhe të ashizin ushimin muslimaneve. Pas 10 vjetësh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e kishte haruar mirësinë e tij dhe në betejën e Bedrit, pejgamberi alaihi salatu wasallam i këshilloi shoket e tij duke u thënë: "Kush e takon Ebul Bukhtoriun të mos e vrap, pasi ai na ka ndihmuar kur ishim në Mekë." Një nga shoket e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregon se e pash Ebul Bukhtoriun që më doli përpara për të ndeshur, por kur kujtova fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e anashkalova dhe fillova të luftoj me dikë që ishte prapë atij. Ebul Bukhtoriu u habit nga sjella ime dhe më drejtua: "Po pse nuk u ndeshe me mua?" I thashë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Na ka urdhëruar që të mos të vrasim." "Po pse më pyetjaj?" "Për shkak të ndihmës tënde për anulimin e periudhës së izolimit të muslimanëve në Mekë," i thash. "Por ai më ktheu: "Po nëse të them që të harroj atë, a do të ndeshësh me mua?" "Jo," i thash. "Atëherë do të ndeshëm unë me ty," u përgjigj Ebul Bukhtoriu dhe u vërsul drejt meje me shpatën gati për të më qelluar. Unë fillova të vaproj që të i largohem, por ai nuk munda, saqë kur u ktheva një herë kokën e parë shumë afër dhe ishte gati për të më vrarë. Atëherë u ktheva dhe e vrava i pari. Me pas shkova tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u dridhur për atë që kishte bërë dhe i thash: "Për Zotin o pejgamber, nuk e vrava vetëm kur e parë se po më vriste ai mua." Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "S'ka gjë, Allahu të ka falur ty." Besa duhet të mbajtur edhe me ato që të kanë mësuar. Thot Imam Ahmedi, ka 30 vjetë që nuk fle pa u lutur për Imam Shafiun, mësuesin tim, kurse një nxënës i Ebu Hanifës tregon: "Kur lutem në namaz, para se të lutem për prindrit e mi, lutem për Ebu Hanifën." Vet Ebu Hanifja thot: "Kur jam ullur në shtëpi, asnjëherë nuk i kam shtrirë këmbët drejt shtëpisë mësuesit tim, me gjithse dy shtëpit ndan nga 7 rrugisa." Dhe e fundit, mbajtja e besës me prindrit dhe njerëzit me të cilën jetoj. Erdi një njeri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeti: "O i dërguari i Allahut, prindrit e mi me kanë vdekur, a kam ndonjë detyrim ndaj tyre pas vdekjes?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ktheu: "Po të lutesh për ta, të kërkosh falje, të mbash premtimin e tyre, të i ruash lidhjet parafisnore dhe të respektosh shoket e tyre." Mbajtja e besës është edhe me bashkëshorten. Kjo duke respektuar, duke e dhënë të drejtat që i takojnë, të mos e ofendosh, të mos e rrahësh e tjerë. Një nga shoket e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ankohej se shoqja e ngritë zërin ndaj tij. Një ditë vendos të shkoj dhe t'i ankohet prisit të muslimaneve Omerit radiallahu anhu. Kur arrin të dera dhe bënd gati të trokas, dhe gjon zërin e gruas e Omerit më të lartë se atë të Omerit. Atër kthehet dhe nuk troket. Në atë moment del Omeri dhe shikon duke ikur dhe thërret duke pyetur se përse kishte ardhur. "Erdha o prisi besimtareve të ankon për gruan time, e cila ngre zërin ndaj meje. Por kur dëgjova gruan tënde të bëjë të njëjtën gjë me ty, thash me vete: kur kjo i ndot vet Omerit, që të gjithë e dim se kush është, vaj halli për ne të tjerët." Por Omeri ja kthen: "Ajo edukon fëmijët, lan rrobat, pastron shtëpinë dhe duron. Po unë përse të mos e duroj kur e ngre zërin?" Dhe në fund e lusim Allahun Gjeleshanuhu që edhe ne, si krijesë Allahut, të mbajmë besën me Allahun, të mbajmë besën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të mbajmë me gjithë njerëzit e tjerë. Walhamdulillahi rabbil alamin.